mirë të ndërruar telespektues, ne rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë këtu në ekranin e televizionit Fox News data sot 8 mars, një datë e cila shënon edhe ditën ndërkombëtare të gruas në shumë vende të botës, por së fundmi edhe në vendin tonë në Shqipëri, tu bëhet, protestohet për të drejtat e grave, të cilat çdo ditë më shumë e tregojnë dhe e konfirmojnë se sa shumë i shërbejnë shoqërisë, sa shumë i shërbejnë vendit tonë. Në fakt, kemi edhe një tjetër debat të hapur publik mbi mënyrën se çfarë duhet të ndodhë në datën 8 mars, në ditën ndërkombëtare të gruas. Kemi një pjesë të grave të cilat preferojnë që të festojnë mes mikeshave të tyre, mes kolegeve të tyre, ndërkohë nga ana tjetër kemi edhe një pjesë të grave të cilat vazhdimisht protestojnë ngrenë zërin për të drejtat e tyre dhe për simbolika tepër të fuqishme që lidhen drejt për drejt me gratë dhe vajzat. Në fokus të kësaj hapësire do të jenë gratë dhe vajzat, patjetër të drejtat e tyre dhe jo vetëm, ndërkohë me mua në studio është bashkuar një zonjë e nderuar si Voltiza Prendi. Zonja Prendi, ju përshëndes, faleminderit që prenduat ftesën për të qenë sot me Fox News. Mirëdita, mirësevgjej. Zonja Prendi në fakt është aktiviste e të drejtave të njerëzit dhe themeluese dhe drejtuese e organizatës AMAD, në qoftë se nuk gabohem. Dërgo, Zonja Prendi, fillimisht do doja që t'ju uroja këtë ditë të shënuar, këtë ditë ndërkombëtare të gruas. Si e shihni ju këtë 8 mars, Zonja Prendi? Që se flasim për 8 marsin, fillimisht do të kthehemi te zana filla se çfarë do të thotë 8 marsi. Dhe duke qenë ditë ndërkombëtare e gruas, kthehemi pas në gjithë historikun ku ka shkuar, që në të drejtën që kanë protestuar gratë përpara rreth 100 vitesh, për të pasur më pak orë pune, për të pasur paga më të mira, pastaj për të pasur sigurisht disa të drejta, ato të drejta që ne sot i marrim a priori. Ka qenë një luftë e vijueshme, e grave në kombe të ndryshme, në etni të ndryshme, për të pasur pikërisht në të drejtat që i kemi sot. Dhe këto të drejta pikërisht kanë bërë atë që ne sot, për shembull, mund të shkojmë të hapim një llogari bankare. Ne sot kemi në shumë vende të njëjta të drejta për të punësuar, për të shkolluar, edhe për të ushtruar profesionin që duam. Por edhe këtu pastaj lindin disa pikpyetje, disa diskutime se sa sot i gëzojmë këto të drejta të mirë qena, apo duhet të protestojmë ende, apo për të ngritur zërin ende për të kërkuar disa të drejta të privuara në disa ndoshta vende pune, në disa profesione të ndryshme apo zona, sepse varet nga krahina apo dhe zona. Patjetër varet nga kultura, varet nga edukimi, po kam përshtypjen që disa vendet e Europës apo qoftë edhe vendet perëndimore janë më të avancuara në pjesën dhe gratë kanë më shumë të drejta, ndërkohë si paraqitet situata në Shqipëri duke pasur parasysh edhe të gjitha ato statistika të tmerrshme të dhunës në familje, dhunës ndaj grave apo deri dhe në ekstremitet vrasjes së tyre. Për gjatë vitit 2023 kemi pasur 12 gratë vrarë sipas statistikës së fundit të publikuar. Ashtu si që ka publikuar dhe vetë Ministria e Brëndshme, 12 gratë vrara nuk janë pak, sepse janë jetë njerëzish, edhe një është tepër, jo më 12. Dhe aq më tepër po të referojmë statistikave se sa gra nga fillimi këtij viti deri më sot, pra vetëm 2 muaj, se sa gra kanë denoncuar dhunë. Dhe të denoncuar dhunë, sipas burimeve zyrtare janë 629 raste. Nga këto 629 raste, përsëri, vetëm të referohemi këtyre shifrave, situata nuk është, le të themi, aq e qetë, por është qetësuese. Por në qoftë se sërish do t'i referohemi statistikave edhe urdhat e mbrojtjes. Qoftë marrim që urdhat e mbrojtjes kanë qenë rreth 400 e ca, 350 kanë qenë vetëm urdhë mbrojtje në mbrojtje të grave dhe të vajzave, që do thot kanë qenë ato viktima. Por nuk duhet të harrojmë edhe riviktimizimin e grave që bëhet në vijimësi pastaj. Që se si vendoset faji mbi viktimën, se si viktima vendoset në pjesën e stigmës, se si shoqëria dhe ajo, le të themi, normat e morale të propaganduara përsëri i drejtohen viktimës duke e vendosur atë në një kryq sërish edhe kur ajo është viktimë. Dhe prandaj le të themi që ky 8 mars duhet të jetë sërish një ditë për të evokuar atë çfarë do të thotë realisht. Qëse sot ka marrë gjithë ato urime, gëzuar festën e nënës,
do të rikujtojmë edhe shoqeve tona dhe familjarëve tan që nuk është thjesht festa nënës. Okej, nënat janë gra, por kjo është festa e gruas për ato që janë arritur deri tani. Pra siç tham që të drejtat që ne i gëzojmë sot e kësaj dite, të drejtën për të pasur mundësi të njëjta. Se nëse flasim për barazi, mbi të gjitha se sigurisht që gratë edhe burrat mendoni se në një moment do arrihet kjo barazia e shumë kërkuar ndërmjet një femre dhe një mashkulli? Nëse flasim për temën barazie, po. Ka sidomos, le të themi opinione të ndryshme që përplasen me njëra tjetrën në elementet e barazisë, por mos harojmë që më e rëndësishme është ekuiteti. Pra, ajo që të kemi mundësi të barabarta për të gjithë. Nëse flasim për termën barazie, sigurisht që në qoftë se do të jenë në 100% në tyre. Por në qoftë se ju do të ngrinit 100 kg, unë personalisht nuk mund të ngrej tani 100 kg. Kështu që le të flasim në termën fizik edhe të kapacitetit, pastaj sigurisht që është diçka tjetër, por të mundësive. Prandaj ne luftojmë mbi të gjitha si gra, luftojmë për mundësi të barabarta, që të ketë mundësi të barabarta shkollimi si një vajzë në zonën rurale, ashtu edhe një djalë, të ketë mundësi të barabarta, le të themi për të zgjedhur të ardhmen, për të zgjedhur me këtë do të martohet si një vajzë në zonë urbane dhe një vajzë në zonë rurale. Dhe jo të vendoset a priori nga i pari familjes, ashtu siç kemi dëgjuar dhe lajmin që u bëi bujshëm të kohëve të fundit. Dhe rastet të tila, kur ne i dëgjojmë sot e kësaj dite në lajme, do të thotë që ka akoma vend për të protestuar përsa i përket të drejtave që grat dhe vajzat duhet t'i kena a priori. Në e prendi, për të rikëthyrë pak edhe asaj që prej kam në filim, një pjesë juaja preferojnë që këtë dit të festojnë së bashku me grat e tjera, me shoqet, me miket, me koleget e tyre, ndërkohë një pjesë vjojnë protestat e tyre ashtu si kundër edhe ditën e sotme, protestë në të cilën ka ngritur zërin e tyre për të drejta mbase edhe të mohuara, qoftë nga individë të ndryshme, qoftë nga institucionet të ndryshme. Ndërkohë, në mendimin tuaj, çfarë duhet të ndodhë në këtë ditë? Si aktivistë të drejtave të njerëzit në organizatën Amad, në fakt, ne kemi zgjedhur një formë për të përcjellë këto mesazhe që janë sa kremtuese, aq edhe protestuese. Dhe me një video mesazh që ne kemi marrë artizanet, gra artizane, në, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Liban, falë një mbështetje nga Anna Lindh Foundation në Shqipëri, që na bëri bashk dy organizata, një nga Libani, një nga Shqipëria që cilin një mesazh për bashkë, sepse problematikat që ndeshim ne në Shqipëri nuk janë të vetmet në Shqipëri, që janë vetëm në Shqipëri, janë në Mesdhe, janë në Evropë, janë edhe në botë. Dhe këto problematika janë sidomos që prekin shëndetin mendor të grave dhe vajzave. Dhe kur përmendet shëndeti mendor, duhet të flasim për stresin, depresionin, ankthin, deri në patologji pastaj të tjera. Dhe sigurisht që me këtë video mesazh nga këto gratë artizane, është sjell se si gratë kanë punuar ndër vite, gratë vazhdojnë të punojnë. Edhe pse në moshë pensioni ato vazhdojnë pse, sepse arti, kultura janë ato që i mbledh bashk gratë, i jep fuqi dhe sidomos trashëgimia e asti profesioni, pra të artizanit, brez pas brezi, i bën ato të ndjen krenar për atë që janë. Dhe këtu kthehemi ne te krenaria, te vlera, te kultura, se çfarë përfaqëson një grua. Një grua përfaqëson sigurisht të bukurën, përfaqëson jetën, sepse gruaja sjell jetën në këtë botë. Dhe sigurisht ajo elementi tjetër pastaj është që gruaja duhet të le themi, vlerësohet për atë që bën. Qoftë ajo një punë dore, qoftë ajo një punë jashtë shtëpie, punë zyre, qoftë ajo një punë në fansoneri apo kudo që ajo jep kontributin e saj në këtë shoqëri, sepse kontributi i saj në çfarëdo lloj momenti është i vyer. Dhe dhënia e këtij kontributi është pikërisht ajo vlera që sillet për të bërë një shoqëri më të mirë, për të sjellë breza më të mirë. Pa tjetër që një trëndafil apo një element tjetër gjithkush do t'a vlerësonte sepse e jep një buzëqeshje më tepër. Dhe mbi të gjitha është një simbol që tregon vlerësimin që personat që i dhurojnë kësaj gruaje, pra që mund të jetë vajza, djali, bashkëshorti, familja, shoqëria ose edhe në mjediset e punës, sepse ashtu siç kemi vënë re që edhe në mjediset e punës po kthehet traditë që për 8 marsin shpërndahen edhe trëndafila. Por nuk është vetëm kjo, ne shohim që festohet dhe festohet në kolektiv, pra në grup, dhe sigurisht që pse të mos festohet për disa arritje që ato kanë le të them vendosur deri tani. Duke parë në këtë kontekst japim më së të drejtë. Patjetër, duhet të festojmë, por jo vetëm sot.
Gra duhet të kenë mundësi të festojnë çdo ditë. Dhe jo vetëm të festojnë kolektivisht, por të gjejnë mënyrën të festojnë edhe për të dalë vetëm, edhe për të dalë me shoqërinë, edhe për të dalë me familjen. Pra çdo moment duhet të jetë një moment kremtimi, celebrimi të gjithë qenies së saj, siç është gruaja me të drejtat e saj. Por sidomos nuk duhet të rreshti së kërkuari çdo ditë të drejtat e saj. Dhe në qoftë në një moment, një grua, një vajzë zgjedh që të ketë një objektiv tjetër në jetën e vet, dhe ky objektiv i privohet dhe e drejta për të arritur atë objektiv ndesh në disa barriere, duhet të shohë se si ta zgjidhë. Në qoftë se ka nevojë për ndihmë, sigurisht që instancat dhe vet organizata e shoqërisë civile, ne si aktivist jemi atje. Në qoftë se ndesh një rast diskriminimi në vendin e punës, është drejta saj të ngrejë zërin, të paraqesë ankesën te komisioneri për mbrojtje nga diskriminimi dhe patjetër që do të ketë mbështetje institucionale. Por varet gjithmonë nga ajo çfarë një grua ka në vizionin e saj për të ardhmen e vet. Dhe në qoftë se e shikon që ndesh bariera nga faktor të jashtëm, atëherë patjetër që duhet të luftojë dhe të protestojë. Ashtu siç është protestat e organizuara që ne përsëri do të jemi pjesë dhe vijojmë të jemi pjesë pavarësisht kush i organizon ato protesta, sepse kemi një mision të përbashkët. Dhe ky mision është pikërisht ngrim zërin për sa i përket thyerjes të drejtave apo pengimit të ushtrimit të drejtave të njerëzit. Eqër, në fakt zonja Prendi është më së vështirë që të gjesh fjalë të cilat do të përshkruanin qenien femërore, këtë qenie tepër të shenjtë. Jo vetëm për mua, po për cilin do person apo individ tjetër, ndërkohë do doja të dija pak se rreth mënyrës se si keni parë ju atmosferën në këtë ditë të shenjtë, në këtë ditë të shënuar. Patjetër që në qoftë se flasim për le të themi shenjtërinë e qenies njerëzore, unë them që si gratë dhe vajzat, edhe burrat, edhe djemt janë të gjithë qenie për të vlerësuar dhe askush nuk duhet të shkelet. Dhe në një ditë kushtuar grave nuk është le të themi rastësore, sepse është pikërisht për faktin që janë ushtruar pengimi i disa të ushtrimit të drejtave. Dhe atmosfera në këto ditë, le të themi sigurisht është ajo që në rrugët e Tiranës shikoje gratë të cilat gëzonin, festonin dhe është një atmosferë kaq e bukur. Dhe pse jo të mos jetë kështu çdo ditë? Të ndalet këto kronikat e zeza të vrasjes së grave, të vetvrasjes së tyre, sepse një person me probleme shkon edhe e cënon jetën dhe të drejtën e saj duke hedhur diçka në rrjetet sociale që jo vetëm ka cënuar privatësinë dhe ka thyer ligjin, por patjetër që e i shkakton probleme të shëndetit mendor dhe të mirëqenies. Dhe ne pikërisht lajme të tilla të bukura duhet të paraqesim dhe duhet të dëgjojmë. Audienca këtë kërkon mbi të gjitha. Jo sherre, jo sharje, jo emisione të cilat denigrojnë shoqërinë dhe japin modele negative, por ajo çfarë pryma pozitive që duhet të përcillet është ajo çfarë shoqëria kërkon. Dhe kremtimet, festat janë, sidomos dhe ne si shoqëri shqiptare, ne vdesim një çik që të festojmë. Do gjejmë çfarë do lloj preteksti që të festojmë pak. Pse? Jemi një komb, ndoshta që nga që jemi në mes të Ballkanit edhe Ballkana si të kanë gjithmonë këtë kërkojnë festën. Edhe kjo është gjë e bukur, sepse përposht që ne njihemi si një komb që ka një harmoni fetare, ka një harmoni të disa le të themi kategorive të ndryshme, të nuk kemi këto kaq shumë diskriminime saç mund të kenë disa shtete të tjera, pavarësisht se ka forma të diskriminimit ka. Por jemi një shtet që mbahemi për disa forma të tolerancës dhe jemi modest, domos për harmoninë fetare, se si ne e paraqesim veten tek të tjerët. Dhe këtë gjë duhet ta tregojmë edhe në elemente të tjera, ajo siç është pastaj ushtrimi të drejtë, respektimi dhe kur flasim për 8 marsin, duhet të flasim për çdo grua dhe femër pavarësisht orientimit seksual, sepse edhe këtu pastaj ndeshim një sër formash të gjuhës së urrëties, të krimit të urrëties dhe të tjera. Kështu që ne duhet të festojmë dhe fryma e sotme që paraqitet për festën është diçka që përgëzojmë dhe duhet të jetë sa festuese aq edhe protestuese për shkak të pikërisht atyre le të themi statistikave që përmendëm në fillim të bisedës sonë, të rasteve të dhunës ndaj grave të denoncuara, por imagjinoni se sa të tjera ka që struken në heshtje nga frika e dhunuesit dhe nuk denoncojnë ende. Fakti që denoncojnë është një gjë shumë pozitive deri më tani, sepse do të thotë janë ndërgjegjësuar dhe ka filluar të përforcohet akoma më tepër besimi tek institucionet që do t'i mbrojnë ndaj dhunuesit. Në fakt, zonja Prendi, gjatë kësaj interviste unë nuk kam dashur kurrësi që të ndalem tek lajmet e kronikës së zezë, lajmet me të cilat jemi përballur të paktën ditët e fundit që lidhen me
cënimin e jetës gruas dhe dua aq shumë ti më shoj faktit që gratë janë qenia më e bukur në botë, ashtu siç e cilësuat ju. Gratë janë qenia e cila japin një jetë tjetër, janë ato që sakrifikojnë akoma dhe më shumë se sa ne meshku. Ndërkohë unë dua që gjatë minutave në vijim të flasim vetëm për gratë të cilat duhet të gëzojnë, gratë të cilat duhet të festojnë dhe gratë të cilat duhet të kenë të drejta, të plota dhe të pamohueshme. Jo nga individet, po nga askush tjetër. Ndërkohë, duhet të kaloj pak të një pyetje personale, në qoftë se dhe ju më lejoni, cila ka qenë dhurata juaj e parë për ditën e sotme që keni marrë në kuadër të kësaj dite të shenjtë? Dhurata e parë ka qenë nga fëmijët e mi në fakt, dhe ka qenë një mesazh në telefon nga vajza ime dhe një letër të shkruar të pusull nga djali im. Dhe këto kanë qenë sigurisht diçka që ta ndriçon ditën. Dhe të nisim ditën me gjyra të vogla, të thjeshta, me një mesazh në telefon nga ta, fërmita, nga mishta. Dhe mjafton vetëm një mesazh. Një mesazh dhe ta ndriçon ditën dhe të jep një ndjenjë aq shumë pozitive, dhe sidomos ta jep, le të themi, energjinë për të kapërcyer ndoshta edhe disa mërzitë të kota të ditës. Mirë, kjo ka qenë ajo, kanë qenë urimet e para të mëngjesit, por gjatë ditës? Gjatë ditës sigurisht pastaj diçka të vogël nga njerëzit e afërm, sepse është kthyer edhe në traditë shkëmbimi një dhuratë simbolike për të thënë në një formë vlerësimi. Por dhe ajo që tham dhe në fillim që në shumë në konceptin social njihet edhe si festa e nënës, por duhet ta theksem sërish është festa e gruas dhe duhet i japim dhe ne dhuratë atyre vajzave të vogla, nënave gjysheve të gjithëve, pra. Dhe për të treguar se si i vlerësojmë ata. Dhe vlerësimet janë edhe me dhurata, le të themi materiale, por edhe ato siç tham shpirtërore, qoftë edhe të kaluarit pa kohë. Një element që është dhuratë shumë e çmuar në fakt është koha. E kanë thënë dikur edhe në shprehjet, koha është flori o bir. Kështu që kur ne i ofrojmë kohën dikujt, kemi dhënë një dhuratë të madhe dhe të kalojmë kohë. Ne vëmë re për shembull që sot prindit kalojnë shumë pak kohë me fëmijët e tyre apo me familjen, me vetë le të themi ne si fëmijë kalojmë pak kohë me prindërit tan. Le të kalojmë pak më shumë kohë. Kështu që mbas dite në evon në dark, ajo çfarë është planifikuar nga ana ime për të mbyllur darkën është sigurisht me mamin dhe motrën dhe fëmijët tan për të kaluar një darkë së bashku. Mirë, patjetër, nëse ju do më lejoni zonja Prendi, me që ne jemi në transmetim live dhe në transmetim live ndodh çfarë do llojë, do doja që të uroja tre femrat më të bukura në botë për mua që është mamaja ime, gjyshja ime dhe motra ime. Gëzuar festën, gëzuar këtë ditë të shënuar, gëzuar këtë ditë të shenjtë të gruas dhe kam përshtypjen që do vazhdoj të bëj krenar ashtu siç ju kam bërë krenar deri më sot. Bravo, shumë mirë. Kjo është një urim shumë i bukur. Zonja Prendi, për të vjuar bisedën tonë, di që jeni apasionuar edhe pas punimeve artizanale, ndërkohë që ju edhe me organizatën tuaj keni shpërndar sot dhurata, cilat kanë qenë ato punimet më të kërkuara, punimet të cilat janë preferuar më shumë nga zonjat? Sigurisht që janë gjëra të vogla artistike, bërzulyk, janë gjëra piktura të vogla. Dhe sigurisht ato çfarë janë punimet dore. Punimet e dorës janë ato që le të themi japin një vlerë tjetër kësaj dhurate, duke treguar që personi që e ka kryer ka investuar kohë, personi ka investuar kreativitetin e vet dhe me gratë, sidomos gratë krutane, të cilat punojnë jashtë mase, por jo vetëm gratë artizane në gjithë Shqipërinë, janë zonja me duar arta. Dhe të trashëguar këtë gjë, jo të mësuar në përshkolla, kanë arritur të sjellin vlera në shoqëri. Dhe ndarja këtyre dhuratave, sigurisht janë të vogla dhe simbolike, i jep, le të themi, personit dhe që e jep dhuratën një kënaqësi përposa atij që merr dhuratën, se dhuratën e do edhe mbreti patjetër. Por edhe personi që dhuratën. Ne shkruajmë dhuratën me thënë të drejtën, po sigurisht. Sot nuk është dita jonë, nesër. Patjetër, çdo ditë duhet të jetë një shans për të dhënë edhe për të marrë dhuratë. Ndërkohë, batutat smungojnë asnjëherë, kështu që zonja Prendi, një mesazh të fundit drejtuar zonjave të nderuara në të gjithë Shqipërinë. Sigurisht. Nëse flasim për zonjat, zonjat dhe zonjushat, keni zë. Keni zë dhe jepini zë forcës suaj të brendshme, sepse ajo është aty dhe ajo do t'ju çojë përpara. Faleminderit shumë që ishit sot në Fax News. Faleminderit shumë për gjitha mesazhet kaq të bukura që ndat në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Është kënaqësi. Faleminderit dhe juve për gjithë pozitivitetin që jepni.
Mirë të ndërruar të lëshkuesh, kemi qëndruar të rinë në këtu momente me zonjën Voltisa Prendi, aktiviste të drejtave të njeriu themeluese dhe drejtuese organizatës Amad në fokus të kësaj hapësire, ashtu siç e thash edhe në fillim, ka qenë figura e gruas dhe vajzave në këtë ditë të shënuar të 8 marsi, ndërkohë ne shkëputemi për pak minuta publicitet.